Shëndeti publik po rrezikohet me vendimin e organit shqyrtues të prokurimit për furnizimin me insulina. Bazuar në vendimin e fjalë, lejohet importi insulinave pa autorizim marketingu, gjë e cila shpije direkt të rrezikimi i shëndetit të qytetarëve tonë që kanë nevojë për trajtim me insulin. Qeveria ka për detyrë të jetë përgjegjshme e të shmangë çdo rrezik që qytetarëve tonë mund t'ju kanoset, në veçantë kur në pyetje është shëndeti. Për këtë, detyrohemi të marrim masa në pajtim me legjislacionin në fuqi. Andaj, sot propozoj të marrim vendim me të cilën i propozojmë Kuvendit të Republikës së Kosovës shkarkimin e antares së organit shqyrtues të prokurimit, zonjës Kimete Gashi, e cila ka udhëhequr panelin që ka marrë vendimin e dëmshëm në kurriz të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Eksportet e teknologjisë kritike dhe mallrave industriale, importet e asfaltit dhe gomës sintetike, sigurimin e kapacitetit të depozitimit të gazit për rusët, tranzitin përmes Rusisë të mallrave dhe të teknologjisë eksportuar të BE-s me përdorim të dyfisht, Republika e Kosovës, në fakt edhe pse nuk është e obliguar në bazë të marrëveshjeve kontraktuale që ka me BE-n për shkak se ende nuk e gëzon statusin e shtetit kandidat të BE-s, në vazhdimësi që nga pakoja e pare sankcioneve, në vazhdimësi i ka përditësuar dhe i ka zbatuar sankcionet e BE-s dhe ato të SBA-ve. Nisma në fjalë është iniciuar duke pasur parasysh përvojën e mirë të ndërtuar gjatë kësaj periudhe kohore mes Ministrisë së Bujqësisë dhe Gizit Gjerman, në kuadër të fondeve të zbatuara nga qeveria gjermane dhe ka për qëllim diversifikimin e fermës dhe aktiviteteve në zonat rurale të Kosovës.